Në prag të takimit të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në Bruksel, partitë opozitare kërkojnë nga Kurti që qëllimi final i dialogut të jetë njëja reciproke. Sipas tyre, kreu qeveritar nuk duhet të devijojë përpjekjet shumëvjeçare të Kosovës që njëja reciproke të jetë në qendër të marrëveshjes dhe jo vetëm të jetë fokus normalizimi i marrëdhënieve përmes marrëveshjes bazë së Brukselit dhe aneksit të Ohrit. Deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës Blerta Deliu thot për Kosova Press se qasja e qeverisë në dialog duhet të jetë mirë koordinuar me aleatët e Kosovës. Nëse qasja e qeverisë do të ishte mirë koordinuar, nëse partneriteti ynë i qeverisë lidhur me procesin e dialogut dhe me partnerët do të kishte një koordinim më të mirë, absolutisht nuk do duhej fare as që të diskutohej për një marrëveshje finale pa njohjen qendër. Dhe kjo nuk ka qenë asynim, por kjo pastaj është devijim i përpjekjes tonë disa vjeçare për ta pasur në fund dhe për ta mbyllur një herë mirë këtë raport me Serbinë. Kritika për devijim të procesit të dialogut janë shprehur edhe nga deputeti i LDK-s Rezar Takrasniqi, e cila thot për Kosova Press se në qeverinë Kurti nuk flitet më për njëjë reciproke, por vetëm për zbatim të marrëveshjes së Brukselit, e cila sipas saj primare ka autonominë për serbët në Kosovë. Ka qenë pikërisht kryeministri Kurti që ka hapur dialogun deri këtu, domethënë që nuk flitet më për njëjë reciproke. Mund të këta me fol, domethënë në vetë, mirë, por sa i përket Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, ju e keni paqe të gjitha marrëveshjet që kanë qenë për normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, dhe as pak s'është flitë më për njëjë reciproke. Ndërkaq, deputetja e AK-s, Time Kadriaj, thotë se kryeministri Kurti duhet të insistojë që dialogu të përfundojë me njëjë reciproke, pavarësisht marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit. Gjithmonë kemi thonë se ne luftën e kemi bo dhe kemi përfundu me alatet, shtetë ndërtimin e Kosovës se kemi bo me alatet dhe vazhdojmë me pas përkrahen alatet. E mirë po këto veprimet të pa koordinuar të kësaj qeverie të pa matura, pa dakordim me alatet tonë, kanë bërë që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës po t'i humbim edhe alatet të tjerë, gjë që do i shkaktoj dëm Kosovës.